s'po flet kurkush pse Majlinda Kelmendi u bë kampione olimpike 2016, edhe unë mandej 2-3 muaj thosha, çka u bë kampione olimpike, kjo është kulmi. Po në princip më dukej që njerëzit po na injorojnë. Normalisht si ashtu. Po ndjesia ime ishte e tillë. Në atë kohë kom thirrë në telefon një mik tonin që është trener i Slovenisë, me cilin kom bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Isha në pushim me familjen edhe ndjeja zbrasti, ndjehesha keq, edhe e thira në telefon i kërkova këshill, thash, çka po ndodh? Kom mendu që kur të rrim cakun, kam unë si trener medalje të artë olimpike, unë do t'jem njeri më i lumtur në botë, mu po ndodhe kundërta, unë po ndjehem keq, po ndjehem i zbrast, po m'duket që gjithë na kanë kthy shpinden. Ai filloi me qesh dhe më tha që kjo është diçka që i ndodh trupit njeriu, diçka që ka të bëjë me diçka shumë normale, nuk po të ndodh ty, i ka ndodhur edhe atij, se ai ka pas medalje olimpike shumë më herët se unë, çush në vitin 2004. Edhe ma shpjegoi pak, ma dha një lekcion, më thon, edhe një farë forme më relaksoj, edhe mi shpjegoi disa mënyra se si unë duna me te i kalu këtë fazë. Tash që kjo fazë i ka ndodhur edhe Majlindës, bile mbas Tokios, ajo dalë edhe në media dhe ka shpreh vetë që ka pas panik ataku, që është një lloj presionit, po të cilin mandej e ka menaxhu.